Me Arvanitët, Udhve të Greqisë dhe Shqiptarët e Leon Jerome janë dy librat më të rinj të shkrimtarit dhe studiuesit Luan Rama. Librat vinë si një gëshetim i publicistikës dhe historisë, ndërsa shkrimtari re ketë sjellë dëshmi të rëndësishme mbi Arvanitët në Greqi. Luan Rama prezantoi në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar dy krimet e ditë fundit, duke theksuar se historia e Arvanitësve është pikë takimi mes Greqisë dhe Shqipërisë. Arvanitësit dhe historia Arvanitës në vetvete është një pikë takimi midis Greqisë dhe Shqipërisë. Dhe ne duhet ta rilevojmë këtë. Mirëpo nganjëherë, deri tani ne kemi bërë shkruajmë gjërat ne dhe ata shkruajnë gjërat siçi duan ata dhe ngelemi në këtë debat. Kjo histori do ta ndihmojë edhe Greqinë të shohë ndryshe marrëdhëniet me Shqipërinë dhe që ne të kemi një të ardhmë të përbashkët. Drejtori i Muzeut Historik Dorian Koçi dhe nënkryetari i Bashkisë së Tiranës Abbas Hado vlerësuan kontributin e studiuesit Luan Rama në konsolidimin e identitetit kombëtar dhe kulturor shqiptar. E veçanta e këtij libri është sepse citimet vijnë drejt për së drejta nga njerëz dhe personalitete shumë të mëdha të kulturës franceze. Është njeriu i duhur në vendin e duhur dhe në vendin e duhur i cili ka mundësi të dhe di të futet, të eksploroj dhe të zbuloj ato gjëra që vërtet kanë vlerë për Shqipërinë dhe për Shqiptarët. Libri me Arvanitët Udhve të Greqisë përpos zbotimit në gjuhën Shqipe, së shpejti do të vi edhe në versionin frëngjisht.